Jasima kryvja punën kunati, 3 orë pandal. Përshëndetje, desha t'ju tregoj historin time se si e kryeja punën me kunatin tem. Shpesh qëllonte që të bëja dosh kur isha vetëm me kunatin në shtëpi. E dija që më përgjonte. Dera është me qels nga këta të më dhenjë. Isha e bindur që ai më shikonte. Më pëlqente fakti që më shikonte. Kyçja derën dhe e heqja qelsin, që ai të më shikonte më mirë. Zhvishesha dhe fërkohesha, gjithandaj, që ai të më shefte, për nuk guxoja të bëja ndonjë hap tjetër. Ama, truri më fluturante, kur mendoja që e kisha aq afër dhe s'mund ta provoja. Të them të drejtën, sa herë që ai vishej me tuta, shkopiti i madh i delte mbi tutat e tij, dhe unë çdo herë fantazoja me të. Një ditë, djem t'i dërgova tek familja ime, burri kishte ikur jashtë qytetit, e dija që zvinte njëri. Vendosa të bëja një hap më tej. Bisedat diheshin që silleshin vetëm rreth kryerjes së asaj punës. Të dy nxeheshim, por nuk u zonim të vazhdonim më tej, sepse çdo herë ishim mësuar që t'i hedhnim njëri tjetrit fjalë, duke qenë aq të lirshëm me njëri tjetrin. Ku ai më thonte, sikur të isha në vend të vëllait tem. Vetëm unë do e dija se çfarë do të bëja. Si ta afroja më shumë, i thash, do të bëj dosh. Do të vishë edhe ti me mua? Sa të rrish në bazdere dhe të më shikosh e ja brenda. Kështu, të pakten më ndihman edhe mua të lahem, nga shpina. Ose, e ja laju edhe te. Osa u gëzua, u skuq pak në fytyrë, për duke i qartë që u gëzua shumë, sepse nuk guxonte që ta hedhte ai i pari hapin e tij. Prandaj më priste mua, friksohej se do i tregoja vëllau tem. U futëm në dosh. Hiqi të brendshme, ti thash, mos ki problem. Unë kam parë, sa kam parë, për shkopi i ti po i shpërthante. A i kishte një shkop shumë të madhë, edhe pse unë kisha pasur lidhje para martesës, dhe kisha parë shumë shkopat të ndryshëm, por jo si kjo i kunati. Edhe unë isha me të brendshme, po hiqi ti më tha, jo i thash se kam tërë, nëse këto ishin nazë kote. Unë me zi po duraja dhe i hoqa. Filova t'ja kap shkopin me dorë. T'ja fërkaja. Ja mora dorën e ti dhe e dërgova tek zogu em. A je mori veten, më kapi nga molat, me dhëmbë, ku më kafshën të nga pak. Duke u larë, u ula poshtë dhe filova t'ja marë në gojë. Vetëm dy herë, dhe s'di sa, vetëm kur lëngu i ti filloi të derdhej në gojën time. Ishte gati të qante, nuk e nxora nga goja as pak. Doja t'ja mbaja të ngrehur. Ai vetëm e shtyn të shkopin e ti drejt fytit. Dhe ashtu vazhduam për disa minuta, por nuk e lasht të ma foste ende, sepse doja që këtë ditë mos ta harronte asnjëherë dhe të më kërkonte prapë. U la mirë, duke luajtur, shkon në krevat i thash. Dua ta bëjmë atë punën atje, doja të ma bënte atë punën aqëpër. Isha gati të prishëm, u shtiva dhe ajo fot të këzoku e me gju. Kur ma lëpive vetëm 3-4 herë, unë kalova në një ekstrem, të po para parë. A i vazhdojnë të talëpinte. Unë rash, si mos kisha ndjenjë. Pas 10-15 minutave, vetëm kur më hipi sipër. Dhe pa më pyetur fare, e ndjeva shkupin e ti brenda. Qëfar ndjenje e mirë ishte? Kunati ishte i paparapar. Më bënd të atë punën ashpër dhe shpejt, sa zdiq të them. Nuk dinte të prishej me mua.
dënte vetëm të mbante brenda. Më bënda atë punën në të gjitha anën. Ja kërkova vetë. Kaluam edhe dy herë të tjera në ekstrem. Më pas, a i më tha se i pëlqente të ma bënda atë punën në të pas mëntime. Të them të drejtën, mu as njëherë nuk më kishte pëlqyer, edhe pse e kisha bërë disa herë. Por thash që doja bëja qefin kunati. Sot, do ndëgjoja çdo fjalë që ai do kërkonte nga unë. Dhe mos t'ja prishja qefin, sepse doja të lija vend edhe për një herë tjetër. Dhe kështu, a je lagu mirë shkopin e ti, dhe më pas, duke me kapur nga vithet, filloj të ma foste shkopin. E foste shumë nga dalj, sepse e kishte shumë të madhë, dhe unë kisha dhimbje të më dha, pasi që dhe burri em ka një shkop të mirë. Por shkopi i kunatit ishte një shkop ekstrem, shumë i madhë dhe i trash, sa që me nxifutej në të pasmën time. Edhe pse kisha dhimbje, në të njëjtën kohë fillova edhe të ndjeja knaqësi. Pasi ai një herë futi mirë deri në fund. Më pas filloi ta lëvizte. Atë kemi vazhduar për 30 minuta derisa filloi të delte lëngu i tij i bardhë. Të gjithë lëngun e tij mala brenda dhe unë nuk i thoja jo. Ja bëja qefin në çdo gjë. Më pas e pastroj pak dhe filloj të ma foste ende në zogun tem. Unë e kapja nga qapja dhe shtrëngaja tërkohës, më pas me thonjet e me e kapja nga shpina, ku shpina e ti filloj të rjetë dhe gjak. E kemi bërë atë punën gati për 2-3 orë, ta një di që mund të thoni shumë fjalë për mua, por unë s'mund të humbesja një rast të ti. Nuk besoja se do më vinte rasti të bëja atë punën me një djalë aqë të ri, me ishte bërë fiksem. Tani ne e bëjmë atë punën prapë, por gjithmonë me shumë kujdes. Nuk dua as on e as aje të prishim familjen. Ai më do shumë, por ja që pas ka nevoj robi edhe të ndryshojnë do njëherë gjelën, sepse ai më tregonte që kishte të dashurën e ti. Por thënë që asë njëherë e dashura e ti nuk kishte kënaqur aqë shumë sa e kënaqa onë. Kjo gjë mua po më lumturon të shumë, dhe sa herë që mbesim vetëm në shtëpi, ne kemi shumë kujdes dhe fillojmë e bëjmë atë punën. Një ditë, shkuam në kopshtin e shtëpisë, dhe atje e dinim se s'do të vente askush, pasi vjerra ime ra në gjomë. Vjerri kishte shkuar të bënte pazar, ndërsa burri ishte jashtë qytetit, do të punonte deri të nesërmen. E dinim që s'do vente askush, por me një anë, në kopshtin ton mund të shohesh gjithë këtë që do afrohet, për ata brenda mund të mos të shohin. Kështu që, ai mu afrua dhe më tha, këto nuk e kemi provuar asnjëherë. Unë në fillim kisha frikë, se mos përna shenë ai kosh, por më pas, nuk më interesante kur ai manzori shkupin e ti, i cili ishte ngritur tashma. Po më pëlqente kur e shihja vetëm e sy, e lema të më foste atë. Pa u menduar dy herë ai më ofroi që t'ja lëpija shkupin, dhe unë ja lëpiva për 10-15 sekonda. Më pas, ja ktheva të pasmen dhe i thash, fute sepse nuk kemi kohë, sepse mund të vi të na gjej dikosh. Dhe ai pa u menduar dy herë e lagi mirë dhe futi në zogun tem, por pasi ma futi dy herë pranderës u gjatë vjerë e em, ai na pa duke e kryer atë punën. Pastaj, nëse mendoni se po bëj gabim që po e kryer atë punën me kunatin, bëjeni video live, ndërsa nëse mendoni se po bëj mirë, atëherë bëjeni subscribe.